Ndërruar të rishikues, përshëndetje, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Trita Televizion. Ju njohim ndërkohë me informacionet e ditës. Nën komisari Sajmir Hoxha, i vrarë në Lezhë 3 ditë më parë, do të jetë ylli 125 në murin e nderit të policisë së shtetit. Ceremonia e nderimit për dëshmorin e policisë u zhvillua në rreshtjet e shiut tek Ministria e Brendshme, ndërkohë që kryeministri i vendit Edi Rama vuri në dukje se shteti do të jetë pranë fëmijëve dhe familjes së nën komisarit për çdo nevojë. Nën komisari Sajmir Hoxha u përjetësua si dëshmori policisë me ylljen e 225 në murin e nderit të Ministrisë së Brendshme. Të pranishëm ishin familjarët e dëshmorit më të ri të policisë, përfaqësues të qeverisë, Ministrisë së Brendshme dhe policisë së shtetit. Rreshtet e shiut e bën edhe më të vështirë ceremoninë mbajtur në orët e mëngjesit tek Ministria e Brendshme, ndërsa dhe vetë kryeministri u detyrua ta përmbledhte fjalimin e përgatitur. Se besoj që ky shi që po bie rëmbyshëm i thot më mirë se sa të gjitha fjalët ndjenjat tona në këtë moment që jemi mbledhur këtu. Megjithatë, Rama nuk ka lënë pa përmendur se gjatë qeverisjes së tij, dëshmorët e policisë numërojnë me gishtat e njerëz dorë në raport me rastet e shumta sipas tij në periudhat më parshme. Është një kohë gjatë që se është vendosur ylli më parshëm dhe në një kuptim është lehtësim që në gjithë morinë e atyre yjeve në atë mur në këto vite numri i rasteve tragjike është më pak se sa gishtat e një dore. Por ana tjetër statistika nuk ka asnjë rëndësi sepse qoftë dhe një jetë vetme vlen sa të gjitha jetët kur ajo humbet. Kryeministri kujtoi edhe një herë dorën e zgjatur të shtetit tek fëmijët e nën komisarit të vrarë. Është një lehtësim të mendosh se fëmijët do të jenë shoqëruar për dore, jo vetëm nga nëna, jo vetëm nga gjyshrit, por edhe nga shteti. Dhe nuk do t'ju mungoj absolutisht asgjë, njësoj si kur babai ishte në jetë, natyrisht përveç mungesës ti cilën askush ka ne nuk e zëvënson dot. Nën komisari Sajmir Hoxha u ekzekutua me armë nga 21 vjeçari Aldi Rama gjatë një operacioni anti-kanabis në zonën e Evainit në Lezhë në 28 shtator 2021. Prokuroria e Lezhës po vijon hetimet për ekzekutimin e dëshmorit Adheut Sajmir Hoxha. Sipas të dhënave nga dosja e prokurorisë, deri më tani nuk rezultojnë që Sajmir Hoxha dhe vrasës i tij të jenë njohur më parë, ndërsa dyshohet gjithashtu se 21 vjeçari Rama ka qenë në efektin e drogës në momentin e ngjarjes. Nga hetimet e para që ka zhvilluar prokuroria e Lezhës, 21 vjeçari Aldi Rama dyshohet të ketë qenë në efektin e lëndëve narkotike në momentin e ekzekutimit të oficerit të policisë së Lezhës Sajmir Hoxha. Ngjarja e ndodhur para ditën e së martes në ishull Lezhë. Në dëshminë e dhënë parajtuesve, dy personat e arrestuar, të cilët kanë qenë në makinë me 21 vjeçarin Armando Marku dhe Christian Sherri, kanë deklaruar se kishin qenë duke konsumuar lëndë narkotike në zonën e Vajinit, por gjatë kontrollit që është bërë automjetit me cilën lëvizin tre personat, nuk është gjetur lëndë narkotike. Ndërkohë, pavarësisht hetimeve, deri më tani nuk është arritur të provohet nëse tretërit kanë patur lidhje me mini parcelën e drogës në Vajin, ku oficerët e policisë asgjësuan me anë të djegës 62 rrojnë kanabis sativa në një tokë pa pronar, pak para ngjarjes. Gjithashtu, nga hetimet që janë bërë nuk rezulton se Aldi Rama të ketë patur ndonjë konflikt të mëparshëm me oficerin e policisë, nën komisarin Sajmir Hoxha. Në të dyja rastet që ka qenë në Çili, 21 vjeçari rezulton se nuk ishte arrestuar nga Hoxha, por oficerë të tjerë në policinë e Lezhë. Nga ana tjetër, po hetohet dhe mënyra e zhvillimit të operacionit anti-kanabis, me cilin ishin vetëm 3 oficer policie, pas një përforcim tjetër, siç mund të shihet edhe nga pamjet në video, ku policët djegin kanabisin. Në lidhje me vrasjen e oficerit të policisë Sajmir Hoxha, janë pranga Armando Marku dhe Christian Sherri, ndaj të cilit është ngritur akuza e moskallëzimit të krimit dhe përkrajes së autorit. Dy të rinjt pritet të dalin para gjykatës të premten për të njohur me masën e sigurisë. 21 vjeçari Aldi Rama, i cili ekzekutoi nën komisarin Sajmir Hoxha e më pas veten është përcjell ditën e sotme për në banesën e fundit në Durrës. Ai është varrosur në varrezat Kodër Arabaj të qytetit bregdetar. Pjesëmarrës në varrim kanë qenë kryesisht të anëfërm të nënës së tij.
21 vjeçari Aldi Rama, i cili vrau efektivin e krimeve Sajmir Hoxha dhe më pas qëlloj dhe veten, u përcoll sot për në banesën e fundit. Nëna e Aldi Ramës hapi dyert e mortit në Durrës, ndërsa në ceremoninë e varrimit të tij ka mbërritur nga Greqia dhe i ati 21 vjeçarit. Prindërit e të riut janë divorcuar prej vitesh, ndërsa Aldi është rritur nga gjyshërit në Lezhë. 21 vjeçari, njëjë si person problematik. Ai kishte pasur precedent më parshëm penal, që në moshën 18 vjeçare kishte rënë në prangat e policisë fillimisht për lënë narkotike. Ditën kur kreu vrasje, njeriu duhet të ishte në arrest shtëpie, mase vendosur ndaj tij që prej muaj të maj të këtë viti, pas lirimit nga qiria. Rama ishte arrestuar në dhjetor pas u kap me kanabis dhe pas disa muaj gjykata kishte zbuluar masën e sigurisë ndaj tij. Shokët e tij than policisë se nuk ishin dieni që Rama ishte në arrest shtëpie, pasi që prej muaj të maj, kur kishte lënë burgun, e kishin takuar atë çdo ditë jashtë banesës, ndërsa nga ana tjetër, trupi të 21 vjeçarit Aldi Rama i është bërë autopsia e cila ka arritur në përfundimin e vrasës së nën komisarit Sajmir Hoxha ka qelluar veten me pistolet, por mungesa e plumbit që i mori jetën e ka vështirësuar hetimin. Autori i ngjarjes ka pasur plagë të shkuese në kokë dhe predha që i goditi nuk është gjetur. Për këtë arsye, prokuroria ka kërkuar ekspertizën e armës që mbante autori ditën e ngjarjes. Lecime të tjera informacione, deputetët e Partisë Demokratike kanë depozituar kërkesën për thirrjen e seancës dëgjimore të autoritetit të konkurencës. Me 4 tetor, deputetët e Partisë Demokratike kërkojnë që të mbahet seanca dëgjimore në Komisionin e Ekonomisë dhe autoritetit të konkurencës. Vendimi i Komisionit të Konkurrencës për të mos zgjopitur kompanitë të importit të miellit dhe të pasrritjes së çmimit të bukës ka sjellë reagimin e Partisë Demokratike. Deputetët e Partisë Demokratike kanë depozituar kërkesën për thirrje në seancë dëgjimore të autoritetit të konkurrencës me 4 tetor. Kryetaria e komisionit Sorina Koti kërkoi që në këtë seancë të jetë i pranishëm autoriteti i konkurrencës për të sqaruar se pse mori këtë vendim. Sot Partia Demokratike, Komisioni Ekonomisë dorëzoi kërkesën për thirrje në Komision Autoritetin e Konkurrencës në Dëgjes për të na shpjeguar që pse votoi kundër qytetarëve shqiptar, që pse votoi kundër uljes së rritjes së çmimit të bukës dhe gjithashtu do i kërkojmë që shporta bazë të jetë një nga prioritetet të cilat duhet marrë në konsiderat qoftë nga Autoriteti i Konkurrencës, qoftë nga qeveria. Ky autoritet duhet t'jap llogari për para Komisionit të Ekonomisë dhe para gjithë shqiptarve se çfarë po ndodh me shportën bazë, me produktet etike dhe është në dorën e tyre që në kushte të një varfërie dhe në kushtet e një mosbalancimi të tregut janë autoritetet shtetërore të cilat me mekanizmat e tyre ndërhyjnë për të balancuar të treg. Për zëvendës ministrin Arben Ahmetaj, vendimi i autoritetit të konkurrencës është marrë pas një investigimi të hedhuar. Vendimi që ata kanë votuar që nuk ka monopol në tregun e miellit dhe që aty s'ka marrë veshje horizontale, siç referohet teknikisht në këto raste, praktikisht i besoj që ata kanë bërë një investigim të thellë dhe kanë votuar me përgjegjshmëri qytetare, institucionale dhe profesionale. Kryetari i Partisë Demokratike, Enkileda Libeaj dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, kanë dorëzuar ditën e sotme në kuvent kërkesën për ngritje një komisioni hetimor për zgjedhjet e 25 prillit. Kryetari Libeaj zbuloi dhe disa nga pikat që përmban kërkesa e Partisë Demokratike dhe që duhen hetuar. Partia Demokratike ka depozituar ditën e sotme në kuvent kërkesën për ngritjen e një komisioni hetimor për zgjedhjet e 25 prillit. Kërkesa u dorëzua në kuvent nga nënkryetari i Partisë Demokratike, Enkileda Libeaj, ku tha se në këtë komision do të hetohen të gjitha abuzimet që qeveria bëri me fondet publike për të blerë votën e shqiptarëve. Sipas Libeajt, ky hetim nuk do të vi vetëm si aksion politik, por si nevojë ulëritëse që kërkon demokracia dhe shqiptarët. Mbyllja e pajustifikuar e kufive për t'u bërë të pamundur emigrantëve, diasporës, për të votuar në zgjedhjet e 25 prillit. Do të hetohet legalizimi i më shumë se 10.000 ndërtesave informale, disbursimi i parakoshëm i fondit të ndihmës ekonomike 2.5 milion euro, shtesa për 20.000 familjesh të rifutura në skemën e ndihmës ekonomike. Punësimi i më së paku 13.000 shqiptarve me kontratat përkohshme në periudën fushatës zgjedhore. Po do të hetohet rritja e pagave,
rritja e pagave të administratës 63 milion nga parat e buxhetit shtetit, të administratës e cila është shëndruar që nga 2013 e mbani mend në një skuadron elektoral Partisë Socialiste. Do të dëtojnë 120 milion të asfaltit elektoral. Asfalti elektoral që në periudhë zgjedhore pat bashkit që në këtë periudhë shumë të shkurtër për të hedhur hiq syve shqiptarëve të drobitur shpenzuan plot 120 milion euro. 125 milion euro nga fondet publike për tërmetin. Për tërmetin e 2019-s. Fatkeqët dy dimra i kaluan jashtë, i qellë të hapur. Spionazhi modern, 910.000 shqiptar të spionuar prej procesit famkeq të patronazhistëve. Pra, mendoni, në 2021-shim, në këtë vend, rikthehen edhe një herë makthet e regjimit të para 90-s. Ali Beja i sjaron se puna e komisionit hetimor nuk pengon punën që ka nisur prokuroria speciale, pas padive të depozituar atje për këtë çështje. Pjesë e këtij komisioni do të jetë Gazmend Bardhi, Oert Bylykbashi, Sorina Koti, Ferdinand Xhaferi, Ervin Saliani dhe Krishnik Çollaku me kryetar Enkelejt Ali Bejajn. Dozat e tjera të vaksinës Pfizer BioNTech do të vinë në Shqipëri brenda vitit. Qeveria ka ndryshuar ndërkohë marrëveshjen me kompaninë amerikane. Në Komisionin e Ekonomisë ku diskutua marrëveshja, Ministra e Shëndetësisë Manastir Liu tha se deri më tani 36% e popullsisë së targetuar është vaksinuar me dy doza të vaksinës. Qeveria shqiptare ka ndryshuar marrëveshjen me kompaninë Pfizer me qëllim marrjen e 500.000 doza të tjera vaksina brenda vitit. Në Komisionin e Ekonomisë, mbledhja për diskutimin e ligjit për tekstin e marrëveshjes me kompaninë amerikane u zhvillua pjesërisht online me deputetë të opozitës në sallë dhe ato të majorancës në rjet. Ministria e Shëndetësisë Manastir Liu tha se dozat e reja do të vinë me të njëjtin çmim me ato që ishin më parë. Fakti që po sjellim një amendim të marrëveshjes së nënshkruar bëhet për arsye se kjo marrëveshje nuk ka ndryshime. Pra as kufijet të ndryshime në çmim dhe as ndryshime në kushtet e tjera të kontratës. Pra vjen me një sasi plus, pra plus 500.000 vaksina dhe afati i lëvrimit të tyre është brenda dhjetorit të këtij viti, pra brenda vitit 2021. Deri më tani, 36% e popullsisë targetuar është vaksinuar me dy doza të vaksinës. Rreth 670 shqiptarë të moshës mbi 18 vjeç kanë marrë kështu të dy dozat nga katër llojet e vaksinave të administruara në vend, si Pfizer, CoronaVac, Sputnik dhe AstraZeneca. Manastir Liu tha po ashtu se komiteti teknik dhe ai vaksinave do të ulin fashën e moshës për bërjen e vaksinës, si edhe nëse do duhet një dozë tretë për ata që janë vaksinuar deri më tani. Deri në fund të vitit synohet rreth 3 milion doza. Ndërkohë për të vaksinuar me dy doza të gjithë popullatën e targetuar, nevojiten 4.4 milion vaksina. Sipas Manastir Liut, deri tani buxheti i shtetit ka shpenzuar deri në 1 milion dollar për blerje vaksinash, ndërsa një pjesë e mirë ka qenë dhe donacione. Një grua shtatzan në muajin e 4 ka ndruar jetë në spitalin COVID në QSUT 2 ditë pasi u paraqit në gjendje të rëndë. 34-vjeçarja nga Lizhë mësohet se ishte prekur në mushkëri nga infeksioni në masën 90%. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, gruaja shtatzan nuk ishte vaksinuar. 28 orë betej me virusin në spitalin COVID-1 nuk kanë mundur të shpëtojnë dot jetën gruas shtatzën nga Lezhë, e cila ka mbyllur sytë në shërbimin e terapisë intensive pas ditën e ditës së mërkurë. Burimet nga infektivi pohojnë se gruaja 34-vjeçare në muajin e 4 të shtatzanis kishte vetëm 2 ditë që ishte sjellë me urgjencë nga Lezhë në Tiranë dhe menjëherë ishte vendosur në reanimacion për shkak të komplikacioneve të rënda me një prekje mbi 90% të mushkërisë. Pa kaluar as 24 orë nga mbritja në spital, mjekët janë detyruar ta intubojnë gruan e rënduar edhe nga shtatzania dhe pakor pas intubimit, ajo ka ndruar jetë bashkë me foshnjën. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, gruaja shtatzan nuk ishte vaksinuar, ndërsa vetë mjekët e infektivit shprehin shqetësimin për ardhjen me shumë vonesë të pacientes në spital, pasi pneumonia është bërë masive dhe ka pushtuar të gjithë mushkërinë. Ky është rasti i dytë brenda një muaji që një grua e re humbi jetën gjatë shtatzanisë nga COVID-19. Një
javë më parë një 30 vjeçare nga Maqellara humbi jetën nga COVID-19, ndërsa po trajtohej në reanimacionin qendror. Gruaja në muajin e fundit të shtatzanisë i është nënshtruar protokolli të lindjes së parakoshme, pasi parametrat vital thuan rënje të menjëhershme. Mësohet se foshnja është mirë me shëndet. Aktualisht në spitalin infektiv ndodhet vetëm një rast shtatzanie me COVID-19, ndërsa pacienta e fundit shtatzan në reanimacionin qendror të QSU-s ka lënë spitalin për të vijuar reabilitimin post-COVID në banesë. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit në apel ka lënë në fuqi vendimin për Edvin Priftin për të mos marrë pjesë në auditore si profesor. Prifti aktualisht është me detyrim paraqitje ndoshta po hetohet për korrupsion, pasi doli nga përgjimet që po kryheshin në gjykatën e Krujës, operacion që u finalizua me arrestimin e 13 personave, mes tyre dhe gjyqtarja Enkelida Hoxha. Gjykata e posaçme apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka rrëzuar kërkesën për heqjen e pezullimit nga detyra të kardiologut Edvin Prifti. Ai kërkoi kthimin për të vazhduar profesionin e tij, mirëpër kërkesa u refuzua ditën e sotme. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar më herët ka vendosur sekuestrën mbi llogaritë bankare të mjekut Prifti. Sipas pak, ekziston dyshimi që shumat e parave të depozituara në bankë anaj mjekut janë produkte të veprës penale. SPAK e akuzon mjekun Edvin Prifti për veprat penale, korrupsioni pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike dhe pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Kardiokirurgu Edvin Prifti është në hetim prej muajsh për korrupsion e pastrim parash pasi ra në rrjetin e përgjimeve teksa prokuroria hetonte rastet e korrupsionit në gjykatën e Krujës, operacion gjatë të cilit u vu në pranga gjyqtarja Enkelida Hoxha. Sekretarja e këtij institucioni fliste për rishfet për operacionin e nënës së saj dhe për parat që do t'i jepte Priftit. Për këtë arsye, mjeku pezullua fillimisht nga detyra dhe pasu funë pranga. Gjetja e më shumë se 500,000 euro në shtëpi e zyrë, këqyrja e telefonit dhe laptopit i bëri prokurorët e SPAK-ut që të zgjeronin hetime dhe të ngrinin dyshime për përfshirjen e mjekut në të tjera veprimtari të dyshimta. Gjykata e posaçme e apelit ka lënë në Burgish kryetarin e bashkisë së Lushnjës Fatos Tushe, duke lënë në fuqi masën e sigurisë arrest me burg të shkallës së parë, pavarësisht të raporteve mjekësore të paraqitura nga ana e avokatit. Gjykata nuk ka pranuar që të ndryshojë masën e sigurisë me argumentin se me këto sëmundje ai mund të kurohet edhe në ambientet e burgut. Ish kryebashkiaku i Lushnjës Fatos Tushe i akuzuar nga SPAK për shpërdorim detyre do të vijojë të qëndrojë në burg, edhe pse ka kërkuar 4 herë lirimin e tij nga qelia. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit ka rrëzuar këtë kërkesë duke lënë në burg. Tushe kërkoi masë më të butë me argumentin se nuk është në gjendje të mirë shëndetësore, por kërkesa është rrëzuar nga GJKK. E njëjta gjë është kërkuar nga Tushe edhe me 13 shtator, por u holl poshtë nga GJKK. Ish kryebashkiaku i Lushnjës pretendon se vuan nga zemra diabeti, gurët në tëmb dhe se ka kolesterol të lartë. Në seancën e fundit e zhvilluar për Tushen, gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit përcaktoi 2 mjek që të nxjerrin një raport përfundimtar mbi gjendjen shëndetësore të tij për të vërtetuar kështu nëse sëmundjet që ai pretendon i rrezikojnë qëndrimin në qeli, por duket se ende nuk ka një raport përfundimtar prej tyre. Ndërkohë, në burg vijnë të jetë edhe ishvarësi i Tushes dhe dy biznesmenët Ibrahim Lami dhe Bujar Murati, të arrestuar për favorizim në tendera. Fatos Tusha u arrestua me 6 korrik me 10 ishvarësit e tij nga një operacion ndërmarr nga SPAK për akuzën e shpërdorimit detyrës. Do i fjalë për një tender me vlerë rreth 23 milion lek për rehabilitimin e një kanali ujitës në fshatrat Bishqethëm dhe Bitaj. Ky tender është fituar nga kompania Euroalp SHPK, që kishte sjell ofertën më të lartë, por më pas punimet, fitimet dhe punën e ka bërë një tjetër kompani, biznesmenit Ibrahim Lami. Ky i fundit, nga sa specifikohet në dosje, ka lidhje të ngushtë shoqërore me Tushen, se dhe familjen familjare me biznesmenin që ishte shpallur fitues i tenderit Bujar Muratin. Në fund Lami dhe Murati ndanin parat bashkë. Tushe ka dalë në përgjime edhe teksa abuzon me karburantin e shtetit duke furnizuar makinat e njohurve të tij me styre dhe të djalit të një deputeti dhe një gazetari të njohur në Tiranë, si edhe ka ndërhyrë në një banesë që po ndërtohej pa leje, inspektorët të mos shkonin për kontroll. Ish kryebashkiaku i Lushnjës u shkarkua nga detyra nga kryeministri i vendit pas aferave korruptive me të cilën ai ishte përfshirë. Tani do të kalojmë tek një blok i shkurtër informacionesh nga vendi.
Vjojnë të mbetin të larta shifrat nga COVID-19 në vëndin të. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se në 24 orët e fundit, nga 4.835 testime të kryera kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, 669 qytetarë. Bashkitë të cilat kanë shënuar numrin më të lartë infektimeve, rezultojnë të jenë Tirana me 275 raste të reja, Fieri me 57 raste, 34 raste në Durrës, 27 në Vlorë, 25 në Shkodër, Lushnje dhe 20 raste në Sarandë. Në 24 orët e fundit nuk e kanë fituar betejën me virusin 13 qytetarë dhe bëhet fjalë për një 34 vjeçare nga Lezhë, një 52 vjeçare nga Librazhdi, një 55 vjeçare nga Fieri, 6 qytetarë nga Tirana të moshave 64 deri në 76 vjeç, 2 qytetarë nga Kurbini të moshave 61 dhe 66 vjeç dhe 2 qytetarë nga Durrësi të moshave 76 dhe 86 vjeç. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë aktualisht në spitalet COVID, po marrin trajtim të specializuar 158 pacientë, nga të cilët 15 janë në gjendje më të rënduar shëndetësore. Në 24 orë janë shëruar dhe 936 qytetarë, duke çuar numrin e të shëruarve në 157610 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht janë 9823 pacientë aktiv me COVID-19 në gjithë vendin, ndërsa numri rasteve pozitive në total ka shkuar të më në 170.131. Ulën shifrat e infektimeve me koronavirus në Kosovë. Ministria e Shëndetësisë publikoi të dhënat e Institutit të Shëndetit Publik, sipas të cilit nga 3380 testime të kryera në 24 orët e fundit, 45 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit u tha gjithashtu se 4 qytetarë të infektuar nuk kanë mundur të fitojnë betejën me virusin, duke çuar numrin total të viktimave që nga fillimi i pandemisë në 2953. Se në 24 ore kanë fituar betejën me virusin 298 qytetarë, duke u shpallur plotësisht të shëruar, ndërkohë që numri total i të shëruarve deri më tani ka shkuar në 154.191. Kosova numëron aktualisht 2928 vë atraktive të virusit, në një kohë që numri rasteve pozitive në total ka shkuar tashmë në 160.072. Sa i përket procesit të vaksinimit, u tha se në 24 orët e fundit janë dhënë 15.910 doza të vaksinës kundër COVID-19, ndërsa prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë në total 1.328.825 doza të vaksinës. Policia e shtetit ka goditur dy raste të dhënjes ndihmë për kalim të paligjshëm të kufirit. Në një njoftim zyrtar thuhet se janë vënë në prang nga dy shtetas që u kapën nga shërbimet e policisë duke transportuar 13 emigrant të paligjshëm, të cilëve ju kishin premtuar kalimin drejt vendeve të BE-s kundrejt pagesës. Shërbimet e njësisë autostradës Milot Morin në bashkëpunim me komisariatin e policisë Mirdit dhe strukturat e DVP Lezhë, pas informacioneve të marra në rrugë policore se një automjet Volkswagen dhe Citroen po transportonin emigrant të paligjshëm drejt Kosovës, organizuan punën për lokalizimin dhe ndalimin e automjeteve. Si rezultat u bë arrestimi në flagrancë i shtetasve FG 30 vjeç banues në Kruj dhe AB 33 vjeç banues në Durrës. Të shtetas u kapën duke transportuar me automjetet e tyre 13 emigrant të paligjshëm. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së Parë Lezhë dhe Kurbin për veprime të mëtejshme procedurale, për veprën penale ndihma për kalim të paligjshëm të kufijve kryer në bashkëpunim. Teksa zëvëndës kryeministri Arben Ametaj tha se beson tek profesionalizmi autoritetit të konkurencës në lidhje me vendimin për të mos gjobitur 4 kompanit importuese të miellit, duket se para ardhësi ti në këtë detyrë Rion Braçe nuk është as pak dakord. Me anë të një postimi në Facebook, Braçe konsideron një vendim me zero profesionalizëm, dërsa thotë se është skandal që çmimet në treg i caktojnë 4 ndërmarrje në interes të fitimit të tyre, për bukën dhe për bukën e gojës, dhe ata që thonë se rritja e çmimit është e përballueshme.
Ligjërisht, teknikisht, Komisioni Konkurrencës në Korrik të vitit 2020 me vot unanime ka vendosur 4 detyrime për 4 ndërmarrjet ku më rëndësishmi është të mos saktojnë në mënyrë të drejtë për drejtë apo të tërthor çmimet në blerje apo në shitje, si dhe çdo lloj kufizimi tjetër. Ka vendosur mbajtjen në monitorim për një vit të 4 ndërmarrjeve, sjelljes së tyre dhe zbatim të detyrave të lëna. Komisioni Konkurrencës me vendim thot qartë në pikën 6, mos zbatimi detyrimeve të pikës 3 të vendimit, mos caktimi i çmimeve ndërshkohet me penalitetet e përcaktuara në ligj. Konkretisht, profesionalisht, Komisioni Konkurrencës në një vit monitorim ka administruar gjetje sipas të cilave 80-90% të çmimeve të administruara nga faturat e 4 ndërmarrjeve kanë qenë të njëjta të caktuara në sjellje të koordinuar. Rritje të çmimit të bukës në furrat e prodhimit të bukës si pasojë rritjes së çmimit të miellit nga këta furnizues. Pra vendimi i AK-s jo vetëm nuk është zbatuar, por 4 ndërmarrjet kanë vijuar dhe caktojnë çmimet në favor të tyre, në rritje dhe në dëm të popullit. Në këtë pikë vendimi i Korrikut 2020 thotë gjobë referuar ligjit 10% e xhiros vjetore, pra gjoba është automatike. Asgjë profesionale nuk kanë në vendimin e 3 komisionerëve një ditë më parë. 0. Thjeshta mbajtje e tyre ndaj 4 ndërmarrjeve kundër popullit, interesit publik, është skandaloze për fakt. Deri në vitin 1990 çmime në tregi caktonte qeveria dhe në favor të popullit si pasaj, sot tani çmimet i caktojnë 4 ndërmarrje dhe në favor të fitimit të tyre fakt. Diferencë më të neveritshme dhe kundër shumicës nuk ka, shkruan Braçe. E cime të tjera informacione, i dërguari speciali Bashkimit Europian për dialogun mes Kosovës dhe Serbis, Miroslav Lajçak, ka thënë se është arritur marrëveshje për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës. Lajçak gjithashtu ka falendëruar palët për gatishmërinë për të negociuar dhe për të pajtuar për të mirën e njerëzve, ndërsa ka publikuar gjithashtu dhe marrëveshjen. I dërguari i Bashkimit Europian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, ka njoftuar se të dy palët kanë arritur një marrëveshje lidhur me krizën e shkaktuar së fundmi në pikën kalimtare kufitare në Jarinj dhe Brnjak. Lajçak ka shkruar se pas dy ditësh negociata është arritur marrëveshje që normalizimin e situatës në veri të Kosovës. E kemi një marrëveshje. Pas dy ditësh negociatash intensive, një marrëveshje për deeskalimin dhe rrugën përpara sapo është arritur. E falenderoj Besnik Bisli dhe Petar Petković për gatishmërinë e tyre për të negociuar dhe për të pajtuar më të mirën e njerëzve, shkroi Lajçak. Në njoftim thuhet se palët kanë rënë dakord për 3 pika. Në pikën e parë, nga 2 tetori do të tërhiqen barikadat bllokuese në Jarinj dhe Brnjak dhe brenda tetorës do të largohen edhe forcat policore të Kosovës dhe Serbisë. Misioni i NATO-s në Kosovë, KFOR, do të angazhohet në këto 2 pika në Jarinj dhe Brnjak. Paranisjes së tërheqjes së zyrtarëve policor dhe barikada dhe do të qëndrojnë aty për 2 javë për të garantuar sigurinë. Pika e dytë, më 2 tetor do të hyjë në fuqi vendosja e targave të përkohshme, të cilat do të jenë në formën e stickersve, të cilat do të mbivendosen në targat e përhershme. Kjo masë do të jetë e përkohshme sa të gjendet një zgjidhje e përhershme. Në pikën e tretë, thuhet se palët kanë rënë dakord për krijimin e një grupi pune të përbërë nga përfaqësuesit të Kosovës dhe Serbisë dhe i kryesuar nga Bashkimi Evropian për të gjetur një zgjidhje të përhershme për çështjet e targave. Takimi i pari grupit të punës do të mbahet më 21 tetor në Bruksel. Brenda 6 muajve nga takimi i parë, grupi i punës do të paraqesë zgjedhjen e tij mbi një lëvizje të përhershme. Që nga 27 tetori, ku vendos masa e reciprocitetit për targat me Serbinë, serbët lokal kanë bllokuar rrugët që çojnë në prikalimet kufitare të Jarinjës dhe Brnjakut. Lidhur me gjetjen e një zgjidhjeje për situatën e krijuar pas vendosjes së reciprocitetit në Bruksel të mërkurën dhe të enjtën, janë mbajtur bisedime të ndërmjetë nga Bashkimi Evropian. Më 29 shtator, krehu i delegacionit të Kosovës Besnik Bislimi tha se është arritur dakordësia për një draft marrëveshje e cila pritet të merrte pëlqimin edhe të palës serbe. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka folur pas arritjes së marrëveshjes në Bruksel në lidhje me reciprocitetin e targave dhe situatën në Jarinj dhe Brnjak, duke theksuar heqjen e forcave speciale të policisë së Kosovës nga veriu. Vučić tha se e cilëson sukses të madh marrëveshjen e arritur.
Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka folur pas arritjes së marrëveshjes në Bruksel lidhur me situatën e krijuar në pikë kalimet kufitare Kosovë-Serbi në Jarin dhe Brnjak. Vučić konfirmon se pala serbe në Bruksel pranoi, siç njoftoi Bashkimi Evropian, një propozim kompromisi për deeskalimin e situatës në veri të Kosovës. Unë mendoj se kemi arritur një lloj zgjidhjeje kompromisi, me të cilën jam i kënaqur dhe mendoj se është e rëndësishme për palën tonë. Tërheqja e Rosus është parashikuar edhe është një tregues se në të ardhme veprimet të tjera të shqiptarve do të hasin një rezistencë nga popullata serbe. Kthimi i KFOR-it në përputhje me rezolutën 1244 është rëndësishëm dhe tregon se është e mundur të sigurohet garanci sigurie për serbët, shprehet Vučić. Duke theksuar heqjen e forcave speciale të policisë së Kosovës nga veriu, Vučić tha se cilëson sukses të madh marrëveshjen e arritur sot. Unë konsideroj këtë një sukses të madh të paloson, tha presidenti serb. Sipas tij, pika për vendosjen e afishimeve në targat e veturave të njëra tjetrës ishte propozimi i Serbisë, ndërsa tha se qytetarët të dy anëve nuk do të kenë nevojë të paguajnë. Ne jemi ata që e propozuan vendosjen e afishave për ta. Ata nuk do të mund të vendosin targa të përkohshme, por do të vendosim një afish në stemën serbe dhe kjo nuk ka kosto, tha Vučić. Ai tha se Serbia do të përballet me një periudhë të vështirë bisedimesh. Nderuar televizikues, kemi mbërritur në fund të edicionit informativ. Ishte gjithçka e përgatitur për ditën e sotme. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkëmirëta kofshë.